Nevojët e sindikate së shëndetësisë në Shkodër për të plotësuar nga spitali dhe Ministria e Shëndetësisë janë të mëlla, disa prej tyre që listohen nga krye sindikates Paulo Kaceri kanë të bëjnë me kushtet e punës, shtimin e personelit në disa reparte, infrastrukturën dhe teknologjinë. Nevoja të mëlla në fakt për kushtet e punës, për shtimin e personelit në disa reparte, për infrastrukturën, për teknologjin, cilat janë, të gjitha janë në nim të personelit spitalit dhe njëkohësisht edhe të pacientave që përballen me problematikat e shumta që kanë. Pa i kërkes në drejtori spitalit dhe në Shkodrës dhe ministrisë në këtë rast që ti plotësojnë ose të përmushin kërkesat e sindikatës i cili është i vetmi za i punëtorve të spitalit dhe në Shkodrë dhe me përtej. Metej Kaceri thot se pagat për personelin shëndetësor duhet pasojnë rritje jo në 6 milionë e 2 të këti viti, si që është premtuar, po është tani në janar, ndërsa pagat 13 duhet jetë së zbën për personelin. Pagat se zbën duhet të pasojnë rritje jo 6 milionë e 2 të vitit, po noshta duhet qysh në janarin e vitit 2024 të fillojnë rritja pagave për me baf një balancim me çmimet ose me kostët e jetes cilat janë shtu edhe janë bërë maksimale ose në është alet pa përbalushme për shumë shtesa ose shumë klasa punojësish që në këtë rast ka dhe spitali Rënel Shkodër. Paga 13 duhet me kanë se zban për personelin shëtësor, se në kjo se një pjesë e punëtorisë së Shkodrës ka një punë X e cila është e lollshme fizike ose e lollshme me psikoemocionale, këtu të na është edhe një diçka tjetër. Këtu të na jena përdit me vujtjet e pacientave, përdit me të smurt, përdit me hallet e të lashet e tyne, që kush është njëri, faktikisht i merë edhe për mi vedi diçka nga gjithë këta probleme që hasna çdo ditë. Ndër të tjera, i falenderoj drejtorinë e spitalit për bashkëpunimin për akordimin e shpërblimit për fund vit për 13 klasa punonjësisht të spitalit. Gjaj rastin me falenderoj drejtorinë e spitalit për bashkëpunimin edhe për nimen që na ka dhënë në Ministrinë e Shëndetësisë, ku është akorduar një shpërblim për fund vitin, mas shumë kërkesave tona faktikisht që janë bërë në Ministri dhe në drejtorinë e spitalit, për me dhënë një shpërblim fund vitit për 13 klasa punojësish që janë në spitalin Rënel Shkodër.